Thot profeti alayhi salatu selam, vepro vepra të mira para se të vi vdekja pa pritmas. Sepse vdekjen askush prej nesh nuk e di. Në përgjithësi, Zoti xhele xhelalu e ka për vdekjen që vjen në mënyrë natyrshëm pas smunjes, pra kur vjen smunja, që është lajmëtar i vdekjes, ndoshta kjo smunje mund të jetë pas saj smunje vdekje. Pa rëndësishme është që Zoti xhele xhelalu ka bërë që njeriu, pra në natyrshmërinë e vet, kështu funksionon. Ka momente që me shnet plot vi vdekje, vdes. Dhe kjo është për shenjat e kiametit që thot profeti alayhi salatu selam. Nga shenjat e kiametit është vdekja pa pritmas. Pra shumica njerëzve vdesin pa pritmas. Ose me infrakt, ose me aksident, ose pra ka forma dhe mënyra që vdekja vjen pa pritmas. Ai shumë mirë gëzon një shnet plot me makinën e vet del, aksidentohet vdes. Me biçikletën e tij ose në kamë dhe ecën, aksidentohet vdes ose infrakt e kështu me radhë. E rëndësishme thot profeti alayhi salatu selam, nxitoni të bëni vepra të mira para se të vi vdekja pa pritmas. Nuk ke kohë. Dhe puna e mirë duhet patjetër ti nxitosh. Për gjërat e dynjas nuk ka problem nëse nuk nxiton. Kurse për çështjet e ahiretit duhet patjetër nxitosh sepse ti je i përkohshëm në jetën e kësaj bote. Dhe të duhet që ti të grumbullosh sa më shumë vepra të mira që kur dalësh para Zotit xhelel xhelalu ti jesh i nderuar dhe dalësh faqebardh. Sepse në ditën e kiametit njerëzit do ndahen në dy kategori, o faqe bardh o faqe zi. Ai i cili e ka shfrytzuar këtë jetë dhe ka nxituar të bëjë vepra të mira, ai do të nderohet dhe do të zbardhet faqja e ditë. Dhe ai njeriu i cili ka neglizhuar, është i hutuar dhe është përmendur vetëm kur i ka ardhur vdekja, Allah na ruaj. Nuk i vlen më pendesa këtij njeriu.